Një bif që jo full shumë, më verë, u konë bife me mose. Na i kena full pak në ato test epizodet që i kena pas, po njerës nuk kanë mujtë me na pa, asë nuk kanë mujtë me na nguqa shumë, u konë bife me butën edhe me mose. A e dinë na një një qysh ka njësë që kjo bif? Mas pari, u konë interesant, kush ke i pari që e boni që e njësë? Mu po mdo këtë, ja njësë mose. Okay. Po mdo këtë, okay. Ama... Qa ko mujtë me po, me abu vetës update me qatë farsani. Diçka i kishton... Ti jemi së të ndjenja, ama na ndjenja. Qëto, qëto, ma kalëzit, na kalëzit jo, dhe... Jo, nuk e në ndjenja, jo, s'ka shobo. Ka dole. Ti e zotri ndjenja, ama na nuk e në ndjenja. Dhe nashtë atë qëtë dhe kom kesh këpunë. Se te e u e gërsove. Okej, okay, po mosin e peni mosin t'u lëshu shatë. Pa e ki do pëtë njëzve, gjithë njëzve. Po di, edhe mu m'ka pëlqy buta, mu m'ka pëlqy edhe kena cek edhe në test epizodin e pa, m'ka pëlqy buta që ka shku të meritoni me freestyle, mu me bot vetën paka shumë. M'ka pëlqy që ka pos trimni vetëve se me boqa qen, se qysh kena full në adhen ma hall, po edhe këtu qysh kena full, kur te bon një freestyle, është 50-50, edhe të views, edhe të ndëgjushmeria, edhe të ketë se jetu e bo paka shumë që aty, jo që aty për që aty tekst, në bo që aty për që aty si, se kjat comfortable si në studio. Mu në ole, me aden, me bo... Me abo jo këthema... Jo këtaj me pini cigare. Që ajo m'ka pëlqy se ka kalzu his rappers shpirtin e reperit. Po edhe konga e mosit disin që e këthem rena 2-3 ditëve më zga bu. Qashtu diska, qashtu diska. Shumë shpejt. Shumë brutal. Edhe ajo shumë brutal. Atë ka pëlqy, ja. Më kërë me lëshuva dhe adrenalin. Moshe gaz 120 dhe deti autostratës. Mu ma mërmenja që ju i prishnalive pak ju ka pëlqy dhe ma shumë co i prishtinës pak. Po mi ferë si tash. Ha? Poj. Mene e dhune që ashtu si. Mënësh me thona, pak jena lekalista. Qëtëre, si me lujt Prishtina me Tiranën futbol. Ti i gëzosh me fitu Tirana, po kur te japëm gol na gëzomi pak. Pak ma shumë. Qa me nëni, ka me zgot këtë bif ma shumë a jo? Pa i për, unë kisha pos qef me zgot, ama let zgot veç so i për këtë muzikës. Mës ti in qa shvel, so i kishini. Qëta dy disa dhe por, edhe freestyle i butës, edhe disi i musit, jën kom film. Mu më kam pëlqy shumë edhe jëm gëzu kër jën dolla, verë? Se s'kena pos një kod gotë si sene, një qështu rap battle, se kena pos. Po ajo eskaloj shumë shpejt. Se na jena pak si shqiptar, jena pak gjatë nxet, ama te kishin mojt hip-hop 100%, i shkon shumë ma mirë për kulturë, i shkon ma mirë për fonsa, nashta edhe dhe kishin spiru na i kënd tjetër, haver, nuk jenë krejt reperat që jenë lëvidovi një me tjetërin, si jenë krejt dosta, dikush dikuj pe apo si nati qare s'ka, kishton, ue, mosi, e bënën mu si me butën, hajt me pjallë që edhe në ati jo. Se po menë që esk, që nuk kom po në Instagram do screenshot që jo kam bu do foqet hip-hop që atë në supportojnë hip-hop shape, hip-hop Albania. Po që ajo, në qasë i kom po adhëne, po tani janë nisën me qit, jo tash ishin ordhë më njek këtu, jo pelypin ata të butës dikën të musit, jo këta të musit dikën të butës, jo të lonë takime që si farsane, nuk jam 100% i sigurt se me të kalëzu drejt si kom kushtu fort vëmendje. Po fjoll, pak fjoll të nejpër. Edhe që nga kona të me disë, së shashe ki. Edhe... Mos me pësu pove që nga pishojmë, qysh po shkojnë në bo. Po shkojnë në bo, shkojnë me të një me e këmë. Rënë këmë një, rënë po folje. Ama... Mos ishte pregatit të ndohë këta një dis. E ka lajmru, e ka lajmru. Njere lajmru e me 27. Qa shtaturën e posh. Njere ka lajmru ma herë. Këtë dhe pas ka dis, po për kanë, nuk e dim, hala, dis o del. Kjo të jetu që tash nuk e në Kosovë mu se sa i dhja në adhu? Po më do këtë po që si dhja. Belgjik, okej. Kome këshyrë në anjonë në pje epizodave me ja gjithë numërin, dy qyshë, se këto e gjeshëm letë mu se në Prishtinë. Dobë. Po këta ka ikë, nuk o knena, me këshyrë me ja gjithë numërin bashkë me vetë. Kua që tash edhe qau të menu dhe qau ka dërë me bu. A shkojmë e gjemë ato? Kanë. A shkojmë mu se në gjemë në Belgjik? Edhe ja bojmë një vizit Belgjikës dhe nga? Vesh Amerika po do me tirshu vizat, Evropa njeri jo, Amerika po, Amerika. Jo, jeton një mënët me shku. Jo, jeton një mënët po. Unë e mëj me shku, jem ku në Belgjik, njerës më ka pëlqy fort për me shku dyherë. Su më ka pëlqy fort. Po në te bavljak, jetoj na... Për ndryshe, ajde një autobu na i... Përveç në disave, edhe butave mosi, më s'këni një që në tupu na i sen, na i alboma, na i mixtape, na i sen, na që kjo njerë për njerë.
Ju të albume mixtape pas këm nisë që në të bu, buta që tash për mdo këtë e kishtë qëllë studion, okay. Që do me thonë tash aj kërte ko studion edhe për pritët diçka për ti. Okay. Tash të këshyrem. Ishola për merë artista tri, për jau jep një platformë. E kon platform. Një që e posh për anja një ove, ago, mdo këtë edhe me po. Po, ata e ko ata, okay. Nuk tash dosta për mdo këtë jenë, nuk e di dosta jenë okay. Sigurt, edhe kam bu muzik ma herët bashkë. Ama bile bile që aty në djemëve të Ferizojit, se Ferizojit për momentin ko këzja talenta, që aty në djemëve të Ferizojit t'ja u jep një platformë edhe të shkojnë për para, allo, letec i popi për para, letec muzika, buk për krejt ko me ongëra. Nuk e që është najfar shumë e caktume, për krejt ko bukave. Po veç, ka pas të thuj para shkurët e të mëse. Në pandemina, pëmojna shpresa që për ikë pandemija, allo, ishola s'na mund gjithë. E mos i s'ka në album, s'ka lemru diska. Po së saj kongës që ka para lemru. Unë e përmenej që tash masi zjedhë pandemija dhe keq të që pëndodhin, se më ka lëdhë gëhet i përmenej që të virus muhabet, virus laf, po masi e naty të unë përmenej që duhet, masi vishka në ku, koncertës s'ka njerës, sot që përmujnë edhe me dollë natën, edhe në 3-4 të mëngjezit me gjelit, se po gjobitën njerës anë mba në Kosovës, mujnë me bu albuma, qëta që shkon mirë. Ode, qëta që kanë ashtu luftin që thojnë, më nësh me bu, nuk i nevoj më koncentru, o përbëj sane për me mingu në klab, a vëdin qysh, jo përbëj limonat, a sane qëta që kish mujnë më këthu i popi të amë. Op, më nësh me bu muzikë për qefi të naver, nuk i kërfar borë për mi shpin që mës me bu, s'ki nevoj as me këshyrë qatë një këtë në koncerte asane, vësh fotja avert që të bën e pej zamrës. Edhe buhet kualitet, se kër e bën nisan me zamrë, e din që shde. Shama shto. Emocionua me këto fjallë kip. Mëskoj. Vesh kërë gjenë në studio më burë e pare dhe kjo. Po shara, sot, mas podcastet me njerë, i bombe këm një tekstu në burë. Të rakijë, tekstu. Ec në agrokultura të bablëk. Qëta që pi morë një shto hap qëto iniciativa me thonë qëto move që mi bojnë qëto me disa në sanë, I like it, bro. I enjoy it, është entertainment. Kërë e këm gu butën në freestyle të meritoni, e këm këthy dhe njerë, ja këm njës mi besu teksti tina, që ajo që ka ndodhë atje, verzioni tina, edhe është e besushme, nuk e në ajë sensë, mu më ka ndodhë pëllet njerëz me abo, gji e ki muzikën e mirë, ose e ki muzikën e keqe, po nuk e në ajë sensë që kuku, po kërë ngova verzionin e Mosit, ja nisa mi besu dhe Mosit, ma. Në 72 verzionet ka ndodhë, gji e ki muzikën e mirë, po gji ka në diska vëdën, atë në 72 atë janë besushme, po të dhëtë e kam, që me thonë e kam përshkru, bajeg e mirë anën e të në, edhe të dyja më kam përshkru. Si kong, normal, si kong. E mosit të kur ma e gërë. Unë menej që edhe tempo ka të bëj në prek, ka të bëj edhe spotik të këshyrë, ndrimi skena dhe lunë me trunin të më pak, atë e në lunë e qajo, po për kërë pëzojmë kur po jëmë, si do mos highway në autostrad, më shumë është për me ngu këto. Po, se o tempo është, qasë e... Adrenalin. Po, rap të dyve, sharatë të dyve. Meni që të dytë edhe po shpresoj që vazhdan, po vazhdan me kong. Po dhe, letë e mojnë në repo. Veq jo dhe me bo bajat, jam i bo ka 7 të cova se ma nga hup edhe... Edhe ka një me si t'i shkon ashtë... Mu s'kom do këtë që mu buta ka reagu në esen. S'kom ni, mu se po kom për ni, po së dhja ka reagu mu buta mu në esen. Buta se këna po që ka reagu, masasoj. Jo, s'kom ni në esen. No, okej. A mu si po gëtë po dhe me reagu apetë. Po, joj, po. Ajde, mos. Masë i fëllën për butën e për mosën që ka të shumë, për ndryshë e jo shoutout, se vera o konë interesant për qëtë bif tash, për në t'i këshin pos një 3-4, që se. Fek, këshën bolë shka me ngua, këshën bolë shka me ngu, shko të shep. Se, po së ngu këto kongë të kluba, së ngu kërkas, se në shpesu një ngën. Shpesu po parë. A u këtë kështë që një me u këthuj që ajo, në karantina, pandemija, të shpia, janë se me ngu muzikë. Kam bu ma interesant. Muzikë gjatës. Bash. Masi, folëm për ta, për musën e për butën, për nguja një kongë tina, një kongë tina. S'ke na nevoj disat milëshu, se disat e që në ngu. Ja, mës. I kësha lëshu në e kong tjetër. Cële kong pëthu, më lëshu? Të dhoni ide, të mosit, jo të mosit, për armesh. Jo të mosit, për t'kallë dhe jo, ne. A shumë bre, adrenalin, jo heq, ojo, s'bën shënë. Në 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 në
mëlçin ta prishish. Jo manjak, po ngam te mu, ngam bërë te mu kisi, kom do vjet ma shumë se te. Pasha fam. Cilë belçon? Jo, ka dojtë kalzon një, mëse shumë. Mos dela, goti për armesh. Edhe cilën kongë në butës belçon një? Që të butës për ta lu t'y ndo. Se i ki do vjet atë. Butës, po pasha rëp, letëm kujtuhet një herë për vla. Dbutës, dbutës, lëshëna hashish thosin, ave. Hashish thosin. Ata të parë në belqenë mosin. Para se mi shu, putëm ju kalëzu që jeni me Radio Prishtinë 89.8 FM edhe në M-Block Podcast. Jena të lëshu një kongë butës dhe një kongë mosit. Edhe masi që të lëshkojnë, në këthejmë ja 5 studio. Bang, bang!